Këputemi nga muzika pak për të vazhdu me një emision special. Është deboti me partit politike rrët fushatës e zgjedhëve të si vjeçme. Jemi këtu me pozitën dhe opozitën, pushtetin dhe opushtetin, me katër partit kryesore të vendit, cilat do të na tregojnë plan e programin e tyre se çka premtojnë dhe çka i ofrojnë popullatës tonë. Partia A, mirënoma. Faleminderit, mirënoma. Mirëmbrëma, faleminderit për ftesën. S'kish ka thënë mirëmbrëma, ec, nuk kish nevojë me kënaqur. Kush t'ka thirrë ty po? Zotni, përshëndetje me të sinqerta të gjithë dëgjuesit. Jo. Na vet kena or partia jonë edhe është D. Më e mira s'ka hiç me neve nuk ka. Atëherë partia A, çka mendoni për arsimin i cili është pika më e rëndësishme e shoqërisë tonë? Mirëmbrëma, dhe njerëz të sëmblan mirë me thonë më para mirëmbrëma. Po ti bënë me dashme po kët ka dhënë për këtë arsimit, sa i përket arsimit, mendoj që me arsim duhet të bëhet. Po ti vetë që më shfaqe pa arsimuar i çndrën të premtë. Jo, do të them, qeveria ime është ka raport mirë si për arsimin, si për dinin, si për bashkimin, hisenin, shabonin e tjerë. Edhe na kena program, bile programi ju në ka bë copy paste. Programet nuk është kërkajs. Atëherë shkojmë me shëndetësinë, çka premtoni për shëndetësinë për shkak se minutat janë të limituara. Shëndetësinë elektorat jam ju rënë që gjithë popullet shëndet. A, bratku, me që të smetën e ju nga kam lukë shëndet. Po ashtu, edhe qeveria ju rënë shëndet, plot dhe harmoninë e ju. Edhe na gjithashtu e ndalojnë gripin e derit, rëtë që është në Kosovë asë një dhe. Nuk ke nevoj me ndalu, se nuk je kur farfakturit të përmendat. Që në farfakturit, që? Minutat jenë të limituara, vazhdojmë rreth e punësimit, pa punësia është pikë tjetër. Shka ofroni për punësimin e popullatës tonë një program, ju lutem me të zgjeruar. Për papunësi, kisha më nukët se ma sporti mi ofru rrethin të amë. Pa vajmë në papunësi, për dhe e ke pru e ke pojë. Qeveria, dhe, unë personalisht si kërministë Republikës e Kosovës kam për qëllim t'i punësoj të gjithë qytetarët dhe këtu të të ketë zero tolerancë, ndaj korupcionin. Ne kemi qëllimin tonë, punësimi jonë është destruktuar. Ja, punësimi jashtë, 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 punësimi jashtë. Pra shi që është i debati mirë fillë ku njën i tjetrit i luten, qka me ndoni për fenë, pra? Soj për këtë fenë... A pash pa du me di që do, ha? Unë e di atë thonje në qajupit, që ka thonë më që ka në kisha gjamia. Po të mësë që ku kisha gjamia, ta kini bo kishën 20 metra. Fali 5 vokët e në bëllë ki. Jo, 5 vokët e së është nevoja. Jo, është nevoja 5 vokët e që është nevoja. Po që një vashqët se kurë më atë e për partitën dhe përgatitur, a që ka më ndoni e rrëth shëndetsis? Për shëndetsinë, që ka më një herë? Ishte një... Me herët një... Falem e për shëndetsin, falem një 2-3 herët i skopë... Pa falem e për shëndetsin, qasme, qak i milohër, shnep... Prek pa kjo tim, nuk nga kur... Ta shdo vazhdoj me qeshti tim... Pasi që është problem shumë i rëndësishme dhe të nashë shëndetsia të flitë të dyrë, kanë programe të shumë të minutat nuk mi aftojnë. Po, qka do të doni rrëth ndërtimit të infrastrukturë? Rrëth ndërtimit infrastrukturës, mendoj me posti program kom dhe të i prej qeverit. Nuk ka lidi që ka të pëjgjë, adi shka infrastruktura, për të nuk dhe shka... Do të punojmë të gjithë ata që nuk kanë lehet, do t'jo jopim për të shumë shumë. Je, infrastrukture, ko fjollin kanalizim, a ujë, sjellë, që dojnë, mi më lehet bashkë. E në partija jo nuk e kanë zënë këtë program, heq e ka më shërë. Këllëni me partit e tjera, qëfar porti, apritet koalicion dhe qka për të popli, kush do t'jetë në qeverit? Unë e besoj që s'kom nevoj për koalicion edhe me partit tjera ka lej shumë hirë. Që shkër të besu t'je ke bo fetë, në ullin e bërë. Asë unës do t'fin koalicion se t'in po shtetin të dhe nga. Ja, që në partija ju, gjithë është kunder krejte, po gjithë është me të tonë. Kështë pa thirë, na kina me shumë. Pa me ndoni se partija ju me partin e këtëre të të bëndishtë. Po me për qysh, ja, na, a, ja me qysh. E ju a ja. Ta shoj jo me kasi me për kështas. Ty bendi qka të thonë, të pëse ke thiro? Partia ime zdo t'ja kërë prafi. Edhe ime si mori, një e së i t'ka mi mori. Popullit ti intereson shumë se qëfar orientimi ka partia ime, djaftist, majtist, socialist, demokrat? Demokrat se zakonisht. U me heteroseksuali, dy e diri se ne jem qendra. Vëllaj, që të një velatë një dëngësht, partia jonë së përsa këtu kërka ish, i livini na jem, ka të rrë. Arti dhe kultura. Arti dhe kultura, sa i përket arti dhe kulturës, është një temë që... Bash, ju vesh për du me ngu, këta, shka, ka thët për arti dhe kulturës. Ju lotëm, ne po punojmë që artin, kulturën, të zhvillojmë drejt struktura vërë atlantike dhe drejt bashkimit europian. Ja, artin, lena njëve. Na kina më morë me artë, na kina me që artin drejt, hum njëre kina me që, kina me kënosh krejt. Dhe për fund në qëmërisin njëjoj 4 vjeqore, që ka pëjtë një cilat? Jenë 5 pikat kërësuar të cilat do t'i realizonim. E
di që kini me pas më shumë, ka ish 5 pika. Që e mjë t'i kolli. Po shëndetësia, kuptoj. Shëndetësia, pa përmisumë e petë lutna. Pika ime është infrastruktura, pika dytë, një e Kosovës ga nesërtuar, dhe gjatë në antike të natë, ja, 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 Na mi poștet, po ne-am ore programe, fiim bine me toi tjetë. Nu bën nas flasur. Partia jo... E të e pivot e kodilu më poștet na ju ka zybe. Partia jo në pikën kryesore ka për krajën... Ka qishin minuta, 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 ne për 4 vite tashme edhe këto, jo për një partis, po për 4 partive, 4 opcioneve, ka që ke përson të natën e mirë. A për mesele në diska? Shëne, natën e mirë, natën e mirë, shëne, bë. U kreti me Milejani. O, bimbiri kushla, të matë minta. Rikët filloj ndosmat kushtu të një dërëm se zgjedit garanci fitoj. Me të mira. Ata shë babone, mirë kërë.